Nëse fiton shtëpinë e bardhë, zëvendës presidenti amerikane Kamala Harris ka një plan të qartë ekonomik që synon të ndihmojë amerikanët. Përmes planit të saj, ajo synon uljen e taksave, uljen e çmimeve të artikujve ushqimor dhe strehimit. Gjatë një fjalimi në shtetin e Karolinës së Veriut, Kamala Harris tha se forcimi i klasës së mesme do të jetë qëllimi i presidencës së saj. As president, I will be laser focused on creating opportunities for the middle class. Si presidente, unë do të jem e fokusuar në krijimin e mundësive për klasën e mesme që ne të përmirësojmë, sigurinë e tyre ekonomike, stabilitetin dhe dinjitetin. Së bashku, ne do të ndërtojmë atë që unë e quaj, një ekonomi të mundësive, një ekonomi ku të gjithë mund të konkurojnë dhe të kenë një shansë real për të patur sukses. Harris gjithashtu propozoi 25.000 dollar ndihmë për një kategori të brezve të parë të shtëpive dhe stimuj tatimor për ndërtuesit e banesave të reja. Anketat e deri më tanishme tregojnë se amerikanët kanë më shumë gjasa t'i besojnë Trump se sa Harris në çështjen e menaxhimit të ekonomisë. Rreth 45% e amerikanëve thonë se Trump është i pozicionuar më mirë në menaxhimin e ekonomisë, ndërsa 38% e tyre mbështesin qasjen e Harris për ekonominë.